Ndërsa është në hetim nga SPAK për korrupsion, mashtrim financiar dhe krim shëndetësor me ilaçe kontraband, biznesmeni Dorian Sadiku, ortak i ish-ministrit të burgosur Ilir Beqa dhe i deputetit të PD-s Kliti Hoti, ka paditur pamfletin në gjykat, një akt qesharak i një njeriu që kërkon të përdorë drejtësinë për të heshtur median që publikoi faktet e aferave të tij, faktet që sot janë pjesë e dosjes hetimore të BKH dhe SPAK. Mafiozi Dorian Tahir Sadiku, një nga figurat kyçe të mafjes farmaceutike në Shqipëri, ka paditur pamfletin në gjykat duke kërkuar të heshtë median që ka denoncuar publikisht lidhjet e tij me ish-ministrin e Shëndetësisë Ilir Beqa, tashmë i burgosur për korrupsion dhe pastrim parash, dhe me deputetin e PD-s Kliti Hoti, kunatin e tij. Padija e Sadikut është përpjekja e radhës së botës së nëndeshme për të përdorur sistemin gjyqësor si mburoj të krimit financiar dhe shëndetësor, duke synuar ndëshkimin e medias që nxjerr në dritë faktet që prokuroria i mban në dosje. Pamfleti ka publikuar prova konkrete nga dosja e SPAK dhe raportet e BKH që tregojnë se Dorian Sadiku është dora e zezë e aferave të Ilir Beqës me tenderët dhe koncesionet e barnave që nga viti 2014. Në ato kohë, Ministria e Shëndetësisë, në drejtimin e Beqës, shpalli një tender për barna të rimbursueshme me autorizim të prodhuesit për të shmangur kontrabandën e ilaçeve të skaduara, por vetëm 2 javë më vonë, ky kriter u hoq me urdhër të vetë ministrit duke skualifikuar 2 kompani ndërkombëtare dhe duke ia dhënë kontratën kompanisë Delta Pharma në pronësi të Dorian Sadikut dhe ortakëve të tij që importonin barnat nga kompania Novartis e Kliti Hotit. Kështu nisi monopoli farmaceutik i Delta Pharma që kontrolloi për vite tregun e ilaçeve me rimbursim në Shqipëri. Në dosjen e SPAK figurojnë dokumente që provojnë se Sadiku dhe Beqa kanë përfituar miliona euro nga kontrata fiktive dhe faturime të rreme përmes një skeme që përfshinte kompaninë hije Delta Holding të përdorur për qarkullim të parave të pista. Më 28 dhjetor 2023, me urdhër të SPAK, BKH dhe Policia e Shtetit ushtruan kontroll dhe sekuestrime në kompaninë Delta Pharma dhe në disa farmaci të rrjetit ditë-natë në pronësi të grupit Beqa Sadiku, duke sekuestruar prova për mashtrim financiar dhe pastrim parash. Në të njëjtën dosje, Dorian Sadiku figuron edhe si administratori i restorantit Gzona në Kalane e Tiranës, që është në pronësi të Ilir Beqës dhe është përdorur për shfatjen e fondeve të BE-s. Restoranti, sipas dokumenteve të SPAK, është regjistruar në emër të Sadikut për të maskuar pasuritë e Beqës dhe vijon të menaxhohet nga ai edhe pas arrestimit të ish-ministrit. Por më tepër nga hetimet e BKH është zbuluar se megjithëse kompania Delta Pharma është nën sekuestro për korrupsion, falsifikim dhe pastrim parash, ajo ka marrë 1.6 milion euro tender të rinj deri më 7 korrik 2025 në kundërshtim me ligjin dhe me masat preventive të vendosura nga SPAK. Sipas të dhënave të dokumentuara, Dorian Sadiku ka ngritur një rrjet kompanish të lidhura me njëra tjetrën për të larë paratë e përfituara nga tenderët dhe importet kontraband të barnave, përfshirë Metro Farmaci SHPK, krijuar më 1 dhjetor 2015, rrjetin Ditë e Natë ku më 24 qershor 2020 bleu 90% e aksioneve për 700.000 euro dhe po të njëjtën kompani ja shiti vetes për vetëm 100.000 lek në 2023. Këto manovra janë pjesë e skemës së pastrimit të parave, e ndërtuar me kujdes që nga koha e ministrimit të Ilir Beqës dhe që mbështetet nga lidhjet e forta politike në pushtet. Ndaj pamfleti i përgjigjet kësaj padije mafioze me të vetmen armë që njeh gazetaria, faktet. Ne nuk kemi shpifur, nuk kemi trilluar, nuk kemi sajuar. Çdo emër, datë, kompani dhe vlerë janë të dokumentuara në aktet e SPAK, BKH dhe auditimet shtetërore. Në vend që të kërkojnë dëshkimin e gazetarëve, Dorian Sadiku duhet përballet me drejtësinë për krimet financiare dhe shëndetësore që kanë vënë në rrezik jetën e qytetarëve shqiptar, sepse vetmja gjë më e rëndë se ilaçet e falsifikuara që ka shpërndar është përpjekja për të falsifikuar të vërtetën. Pamfleti nuk trembet nga mafia, as nga politikanët që e mbështesin atë. Ne do të vazhdojmë të publikojmë çdo provë, çdo dosje dhe çdo aferë, brenda dhe jashtë gjykatës, sepse heshtja do të ishte krim dhe kriminalët kanë mjaft gjykata që i mbrojnë.